Peshenët e kiametit shfaqja e sharlatanëve dhe mashtruesve. I dërguar Allahu sallallahu alajhi wasallam ka thënë se ikunu fi akhiri zamani dajjalun kadhabun. Ya'tunakum min al-hadith ma lam tasma'una antum wala aba'ukum fa iyyakum wa iyyahum la yudhillunakum wala yaftinunakum. Para se të bëhet kiameti në fundin e kohës do të shfaqen shumë sharlatan dhe mashtrues. Do t'ju sjellin fjalë që si keni dëgjuar as ju as baballarët tuaj më përpara. Mirë për ata dhe mirë për ju. Mirë për ata çapo bëjnë dhe mirë për ju nëse ndiqni ata. Kujdes se do t'ju humbin dhe kujdes se do të mbjellin për çarje. E këta mashtrues faktikisht dhe fatkeqësisht shfaqen herë mas herë. Mbin herë mas herë, hapin çështje dhe tematika të cilat as janë të nevojshme, as i ka thonë kush, as i ka përmend kush, ose gjejnë në për librat e dietarëve të islamit interpretime që si ka marrë askush. Dhe i ngjallin, bëjnë interesantin, debatojnë, ngrejnë debate, ndërkohë që nuk është kjo linja, sepse gjërat funksionojnë me linja. Kurani, sunetit, shkollat juridike cilat interpretojnë Kurani dhe sunetin. Ti nuk mund dalësh nga këto linja.